Armët e ushtarit. Një pasdite vonë, poecia kreti vetëm në një plazh të Afrikës së Jugut. Zemra ime ishte e rënduar. Për disa mbrëmje radhazi, kisha folur në një kishë në Durban dhe dukej sikur Perëndia po vepronte thellësisht në zemrat e dëgjuesve. Por kishte shumë të tjerë që ende nuk e kishin marrë ungjillin. Kur po ngisja makinën për herë të parë në Durban, më zun syt një banderol të madhe në një nga ndërtesat ku thuhej: "Mirë se vini tek Islami." Tani, ndërsa isha duke ecur përgjatë Bregdetit, po i lutesha Perëndis: "Si mund ta fitojmë komunitetin musliman? Shumë prej tyre ka nevojë për dashurinë tënde." U largova nga fladi i freskët i atij bregu afrikan për të kthyer në hotel. Gjatë rrugës së kthimit, ndërsa po ecja në rër, vura re një turmë njerëzish. Dukej që po zhvillohej një lloj debati dhe ndalova për të dëgjuar. Një grup të krishterësh po përpiqeshin të prezantonin ungjillin tre burrave musliman. Nuk po u besoja veshve. Dukej sikur ata musliman kishin më shumë njohuri rreth Biblës sesa të krishterët. Ata thoshin: "Ne i besojmë vetëm fjalëve të Jezusit. Ne nuk u besojmë atyre që tha Pali për Jezusin. Ai i shtremëroi mesimet e Jezusit. Prandaj, mund të pranojmë vetëm ato që tha Jezusi. Dhe Jezusi asnjëherë nuk tha që do të vdiste në kryq në Jeruzalem. Ky është një mit i sajuar nga ndjekësit e Jezusit." Po prisja që të krishterët të jepnin një përgjigje, por nuk pati përgjigje. I kishin vënë të krishterët me shpatulla pas muri, duke mos ditur nga të iknin. Më në fund fola: "Më falni, e di që nuk jam pjesë e kësaj bisede, por më lejoni t'ju them diçka që mendoj se mund t'jetë e dobishme." Pa tjetër u përgjigjen. Pastaj, ju drejtova burrave musliman: "Vërtet u besoni fjalëve të Jezusit, të gjithave?" "Po, sigurisht që i besojmë." "Atëherë më lejoni t'ju tregoj një pasazh nga shkrimi," ju luta atyre. Pastaj, hapa Mateun kapitulli 20, vargjet 18 dhe 19 dhe fillova të lexoj fjalët e Jezusit: "Ja, ne po ngjitemi në Jeruzalem, dhe biri njeriut do të dorëzohet kryepriftërinjve dhe skribëve, dhe ata do t'a dënojnë me vdekje, dhe do t'a dorëzojnë në duart e paganve që t'a tallin, dhe t'a fshikullojnë dhe t'a kryqëzojnë. Por ai, ditën e tretë do të ringjallet." Gjithashtu ju tregova atyre Mateun kapitulli 16 vargu 21 që thotë: "Që atëherë, Jezusi filloi t'u tregonte dishepujve të vet, se i duhej të shkonte në Jeruzalem dhe të vuante shumë nga pleqt dhe nga kryepriftërinjt e skribët, dhe do të vritej dhe do të ringjallej të tretën ditë." Gati mbetëm pa fjalë. "Këtë nuk e kemi hasur kurrë në Bibël," than duke belbëzuar. Pastaj, filluan të sulmojnë krishterimin nga një perspektivë tjetër. "A besoni që Jezusi është i barabartë me Atin?" pyetën ata. "Nëse po, atëherë ti beson në dy perëndi, jo në një. Barazia nënkupton shumësin. Prandaj, ju të krishterët besoni në tre perëndi." "Më lejoni t'ju bëj një pyetje," ju përgjigja. "A ka një pjesë shpirtërore në jetën tuaj?" "Po patjetër," u përgjigjen me entuziazëm. Vazhdova më pas të pyesja: "A ka një pjesë të jetës suaj që mund të përcaktohet si personalitet, me mendje, emocion dhe me vullnet, që është i dallueshëm nga pjesa frymërore e jetës suaj?" "Po." "Dhe a ka një pjesë fizike të jetës suaj që është e dallueshme nga personaliteti dhe nga ana frymërore?" pyeta unë. "Po, ka." Pastaj, pash drejtë në sy njërin prej tyre dhe shtova: "Duhet jenë tre nga ti, jo një." Ata qeshen dhe thanë: "Mirë, mirë, e kuptojmë ku do të arrish." Diskutuam për besimin te Krishti dhe për afro një orë, kur bëm gati të ndaheshim, ata më shtrënguan dorën dhe thanë: "Nuk kemi takuar kurrë më parë një njeri që mund t'i përgjigjet pyetjeve tona mbi Biblën. Na ke dhënë shumë gjëra për të menduar." Nuk po them se jam studiues Bible, por besoj që çdo i krishter mund të jetë një student efektiv dhe serioz i Biblës. Përndryshe, do të jemi si ushtarë që nisen për në betejë të çarmatosur. Ata të krishterë të Afrikës së Jugut në plazh atë natë
patën idenë e duhur. Ata donin të përfshiheshin në betejë për shpirtrat e njerëzimit. Sidoqoftë, kur arritën në fush betejë, e gjetën veten tërësisht të papërgatitur për të përballuar siç duhet armën që u ishte besuar. Dhe kjo nuk është e pazakont. Jetojnë në një brez në perëndim që i kalën pas dore së tepërmi të vërtetat madhështore të Biblës. Në kishën ungjillore bashkohore, doktrina është nxjerrë jashtë, ndërsa përvoja është mirëpritur brenda. Kam frikë se kemi rritur një brez të tërë besimtarësh analfabet në lidhje me Biblën. Ndërsa jemi përpjekur të mposhtin sekularizmin, kanë dalë kulte të ndryshme. Islami është bërë feja me rritjen më të shpejtë në botë, dhe kisha ndeshet me vështirësi për t'ju përgjigjur. Nisur nga përvojat e mia në Evropën lindore, nuk besoj që sekularizmi është arma më e fuqishme armikut kundër kishës. Feja e rreme është një artileri shumë e mrekullueshme në arsenalin e Satanit. Sekularizmi lë boshllëk në zemrat e njerëzve, ndërsa feja e rreme përpiqet ta mbushë atë boshllëk me gabimet dhe gënjeshtrat e ferrit. Perëndia i ka dhënë kishës armë të cilat kanë fuqi mbinatyrore, të afta për të zbrapsur çdo armë të formuar kundër kishës. Katër armë të fuqishme janë në dispozicionin e të krishterit: Bibla, mesazhi i kryqit, dëshmia e besimtarve dhe jeta e dorëzuar. Këto katër armë janë të afta të shkatërrojnë çdo gjë që ngrihet kundër njohjes së të vërtetës së Perëndisë. Kur i krishteri fillon të familiarizohet me to, dyert e ferrit fillojnë të lëkunden. Satani e di që nuk mund të bëj ball armëve të fuqishme të Perëndisë. Bibla. Kur Pali listoi armatimin mbrojtës të krishterëve tek Efesianët kapitulli 6, ai listoi vetëm një armë sulmi: shpatën e frymës, që është fjala e Perëndisë. Vargu 17. Bibla është shpata që kryen operacionin në zemrën e të krishterit, duke ekspozuar mëkatin dhe duke pastruar me kujdes nga jeta e tij. Kjo shpatë i tregon besimtarit kur ka dal nga rruga e shenjtërisë dhe pastaj e drejton në shtegun e drejtë dhe të ngushtë. Si drita e Perëndisë në një botë të errët, ajo i mëson si të qëndrojnë në shtegun e drejtë. Përpara se të kishte liri në Europën lindore, Satani u përpoq që ta mbante Biblën sa më larg nga ajo pjesë e botës. Sidoqoftë, me ardhjen e lirive të reja, ai ka ndryshuar strategji. Nëse ai nuk mund ta mbajë Biblën larg njerëzve, ai do të përpiqet ta shtrembërojë, ta dëmtojë dhe ta ndryshojë atë. Antarët e kishës së Jezus Krishtit të shenjtorëve të ditëve të mëvonshme, mormonët, e kanë pushtuar Europën lindore. Ata kanë ardhur duke thënë: edhe ne besojmë Biblën, por kemi një libër tjetër, sepse ju dha njerëzimit më vonë se sa Bibla dhe është autoriteti përfundimtar. Dëshmimtarët e Jehovait kanë qenë po aq agresiv duke shpallur që edhe ata besojnë në Bibël, por ata thonë: ne kemi një përkthim më të mirë. Pyetjet më të shpeshta që më janë drejtuar nga besimtarët e rinj në rajonet e largëta të Rusisë kanë lidhje me astrologjin, me dëshmimtarët e Jehovait dhe mormonët. Në mënyrë energjike, Satani mbolli farën e tij në rajonet më të largëta të Europës lindore. Për shembull, kur vizitova për herë të parë Mongolinë, në të gjithë kombin ishim vetëm 75 të krishterë dhe pata një bisedë të pazakontë me një burrë në rrugë. Kisha folur në një konferencë në lidhje me lutjen për besimtarët e rinj. Në atë kohë, vetëm dhjata e re ishte përkthyer në gjuhën mongole dhe krishterimi u ishte prezantuar njerëzve vetëm së fundmi. Ndërsa po ecja në rrugë, një burrë erdhi duke vrapuar drejt meje dhe më foli me një anglishte të thjeshtë: "Më fal zotëri, a jeni nga Amerika?" "Po," ju përgjigja. "Oh," tha ai, "kam qenë në Amerikë." Mendova që kjo ishte goxha e pazakontë. "Ku keni qenë?" e pyeta. "Në Salt Lake City, në Utah." "Më kupton," tha ai, "jam duke përkthyer librin e mormonit në gjuhën mongole." Nuk po u besoja veshve. Ende nuk ishte përkthyer e gjithë Bibla, ndërsa kultet
ishin aq të zëna në përpjekjen e tyre për të rrëmbyer zemrat e njerëzve që ishin pa ungjillin e Krishtit. U kam thënë njerëzve në Europën lindore se gjëja më e rëndësishme përpara se kombet e tyre të ishin të lira, ishte Bibla. Dhe çështja më e madhe, gjëja më e rëndësishme që kur kanë ardhur këto ditë demokracie, mbetet ende Bibla. Satani vazhdon të bëjë çdo gjë që të mundet për ta mbajtur këtë armë të fuqishme larg duarve dhe zemrave të popullit Perëndis. Një pjesë e madhe e besimtarve në Perëndim janë analfabet biblik. Nëse do ta fitojmë betejën për këtë brez, duhet bëhemi sërish njerëz të Biblës. Duhet të lexojmë, studiojmë dhe t'i bindemi fjalës së Perëndis. Pjesa më e madhe e shtëpive të besimtarve perëndimor kanë Bibla brenda, por përgjithsisht zemra e besimtarit mbetet e zbrazët dhe pa fjalën e Perëndis. Ai nuk mund ta përdor plotësisht në betejën frymërore. Çdo rizgjim frymëror në histori i ka kthyer njerëzit tek shkrimet. Shkrimet e shenjta u predikuan, u studiuan, si dhe ishin autoritetet për bindje. Shoqëria u ndikua, drita e fjalës së Perëndis e largoi errësirën. Përgjithsisht, të krishterët konsiderojnë si autoritet një nga katër burimet brenda në kishë. Disa përdorin traditën si burimi tyre i autoritetit, dhe tradita është thjesht ajo që trashëgohet nga një brez në tjetrin. Është të besuarit dhe të vepruarit në një mënyrë të caktuar, për shkak se etrit para ardhës bën ashtu. Burimi i dytë i autoritetit për shumë besimtarë është përvoja. Shumë të krishterë ungjillor kanë filluar të jetojnë sikur përvoja të jetë burimi i tyre përfundimtar i autoritetit. Për shumë njerëz, burimi i tretë i autoritetit është një person. Nuk ka vetëm të krishter katolik që mbështeten në një burim të tillë, por kam takuar shumë ungjillor që kanë adoptuar një sistem papash të vegjël. Burimi i tyre i autoritetit bëhet ajo që u thon drejtuesit, çfarë do qoftë ajo. Që të trija këto burime autoriteti janë të papërshtatshme për besimtarin e vërtet në Jezus Krishtin. Bibla duhet jetë burimi përfundimtar i autoritetit për jetën dhe besimin e të krishterëve. E gjithë përvoja duhet jetë në përputhje të plot me shkrimin, përndryshe përfundojmë të mashtruar. E vetmja traditë që ka vlera të përjetshme është tradita e rrënjosur në fjalën e Perëndis. Dhe mënyra se si mund të provohet një zëdhënës i Perëndis është duke shqyrtuar nëse ajo që thotë është në përputhje të plot me shkrimin apo jo. Bibla është i vetmi burim i vlefshëm dhe përfundimtar i autoritetit për ndjekësit e Jezus Krishtit. Nëse duam të jemi ushtar nga dhënjues në fushën e betejës, atëherë duhet jemi populli i librit të mrekullueshëm, Biblës. Gurnall u tha shërbyesve të ungjillit në brezin e tij: "Citimi i mirë al lojra fjalësh dhe shprehjesh nuk do t'i jap fund kontrollit të Satanit mbi jetën tona. Por nxirreni shpatën e fjalës së Zotit dhe goditeni me teun e zbuluar. Kjo është mënyra e vetme për të tejshpuar ndërgjegjen e njerëzve dhe për të derdhur gjakun e mëkateve të tyre." Do të ishte mirë që ta konsideronim edhe sot këshillën e tij. Ajo shpatë e madhe është përdorur për gjatë epokave për të mposhtur armikun dhe për të fituar kombet për Krishtin. Ajo është po kaq e efektshme sot sa çka qen për gjatë shekujve. Apostulli Gjon përmendi tri armë të tjera, të cilat janë dhënë në dispozicion ushtarit i Jezus Krishtit, tek zbulesa 12. Këtu Gjoni përshkruan një betejë të madhe me Satanit dhe shenjtorëve të Perëndis. Pastaj, tregon se si besimtarët e mposhtën Satanin. Mesazhi i kryqit. Arma e parë që përmend Gjoni është gjaku i qengjit. Satani dridhet nga mesazhi i kryqit. Në të qëndron vetë fuqia e Perëndis për t'i falur mëkatet e njerëzve, për t'u kthyer lirinë zemrave që ishin në robëri dhe për t'u sjellë jetën e përjetshme atyre që janë të ndarë nga Perëndia. Natyrisht, Satani përpiqet të shtrembërojë ose të mohojë disa mësime biblike: hyjninë e Krishtit, Biblën si fjalën e Perëndis dhe kryqin, përmes të cilit Perëndia solli shpëtimin e njerëzve. Ja përse muslimanët në plazhin e Afrikës së Jugut
Donin të mohonin që Jezusi vdiq në të vërtet në kryq. Nëse nuk ka vdekje, nuk mund të ketë falje mëkatesh. Por përmes vdekjes së tij në kryq, Krishti mori ndëshkimin për mëkatet tona. Për një mendje mosbesuese, kjo mund të duket vërtet marrëzi. Por ne që e njohim Krishtin, mesazhi i kryqit të Krishtit bëhet vetë fuqia e Perëndisë. Vazhdoj të mbetemi mahnitur nga fuqia e mesazhit të thjeshtë të kryqit. Në vitin 1989, po drejtoja një seminar lutje për Kongresin e Lausanne. Ishte mbi ungjillizimin e botës në Manila, Filipine. Në përfundim të seminarit, shumë njerëz erdhën pranë meje për të folur. Në fund të grupit, qëndronte një grua, e cila priste me padurim për të folur me mua. Në fund, kur të gjithë ishin larguar, më pyeti: "A jeni ju semi tipit që u arrestua për shpalljen e ungjillit në rrugën Rush Street në Chicago në vitin 1971? Pyetja e saj më zuri në befasi. "Po, unë jam," i thash. Vrisja mendjen se kush ishte ajo dhe si ishte në dieni të atij incidenti. Më kujtua ajo shërbes në Chicago gjatë fillimit të viteve 70. Punonin me të rinjt që ishin larguar nga shtëpitë e tyre, si dhe me bandat e rrugëve dhe përdoruesit e drogës. Me raste unë dhe miqtë e mi shkonim në distriktin e klubeve të natës të Chicagos për të shpërndar njerëzve fletushka e broshura që prezantonin ungjillin dhe për të shpallur besimin tonë në Jezus Krishtin. Shumë nga ata filluan të pranonin Krishtin në zemrat e tyre dhe mesazhi i Krishtit filloi të depërtonte në zonën e errët të Chicagos. Si pasoj, klubet që zakonisht mbylleshin orën 4 të mëngjesit, filluan të mbylleshin në mesnat për shkak se nuk kishin punë. Pronarët, e irrituar të një klubi, donin mos të na kishin vërdall, ndaj nxitën disa prej policëve të na arrestonin. Pas pak kohe, dolëm në gjyq, ku edhe u pranua që kishte qenë një arrestim pa arsye dhe akuzat u tërhoqën. Por si e dinte këtë gjë, një pjesëmarrës në këtë kongres kaq larg nga Chicago? "Më trego, nga e di ti për kohën që kam kaluar në Chicago?" "E po," tha ajo, "unë isha kërcimtare në njërin prej klubeve të natës. Një natë, më dhe një fletushku ngjillizimi. E mora dhe e lexova. Dhe në fakt, erdha një natë për të dëgjuar duke folur dhe pastaj ja dhash zemrën time Krishtit. I kam braktisur klubet. Tani jam e martuar. Unë dhe im shoq jemi misionar. Për shumë vite jam lutur që Perëndia të më jepte mundësinë të të takoja për të të them faleminderit që e solle mesazhin e shpëtimit të Perëndisë tek unë. Perëndia ju përgjigj lutjes sime sot. Faleminderit që solle mesazhin e kryqit tek klubet e natës në Chicago." Zonja pastaj u kthye dhe u largua. Kisha mbetur i shtangur. Qava dhe falenderova Perëndin për fjalët e saj zemërdhënëse. Isha i mahnitur nga fuqia e mesazhit të kryqit. Një mesazh i thjeshtë i Krishtit, që vdiq për mëkatet tona, nxori një grua nga strofkat e errta të paudhësisë dhe e bëri atë një ungjilltare të zjarrt, të ungjillit dhe dashurisë së Krishtit. Kam parë jetë njerëzish të varura thellësisht nga drogat, të transformohen nga mesazhi i fuqishëm i kryqit. Kam parë antar bandash të ndryshuar nga besimi në kryqin. Kam parë urrejtje raciale të kthehet në harmoni nga harmonia e fuqisë së kryqit. Faji dhe idhërimi janë larguar nga zemrat e shqetësuara, ndërsa mesazhi i kryqit depërtoi thellësisht në zemrat e burrave dhe grave. O, çfarë armësh të fuqishme janë dhënë popullit të Perëndisë! Dhe ata e mundën atë me anë të gjakut të qengjit. Zbulesa kapitulli 12, vargu 11. Dëshmia e besimtarve. Pastaj, apostulli thotë që ne emposhtëm Satanin me anë të fjalës së dëshmisë së tyre. Zbulesa kapitulli 12, vargu 11. Kjo do thotë që ne shpallim këtë mesazh të fuqishëm të kryqit. Kur një njeri beson veprës së përfunduar të Krishtit në kryq, jeta e tij nuk do të jetë më kurrë e njëjtë. Destinacioni i tij i përjetshëm nuk do të jetë më kurrë i njëjtë. Perëndia mund të përdor fuqimisht dëshminë e asaj që Krishti ka bërë në jetën tona.
çdo besimtar ka një dëshmi për të treguar. Nëse mëkatet tona janë falur, atëherë kemi gjëra të mrekullueshme për të cilat mund të flasim. I krishteri që mëson të përdor këtë armë, do të përjetoj fitore mbi armikun dhe gëzim në zemrën e tij. Në fillimet e shërbesës sime, i me shoqe Teksa, i shpalli lajmin e mirë të Krishtit një vajze që kishte varësi ndaj drogës. Koni ishte dënuar me 30 vite burg për shitje dhe përdorim marijuane dhe droga të tjera ilegale. Kjo vajzë kishte hyrë dal vazhdimisht në qendra reabilitimi, kishte vizituar psikolog, por dukej sikur asgjë nuk e ndihmonte. Tani ishte përfshirë thellësisht në magji. Teksa i foli asaj për dashurinë që Perëndia kishte për të. Koni nuk mund ta besonte. Më vonë erdhi për të më dëgjuar duke folur në kish. Ajo donte të fliste me mua pas shërbesës. Jam e zën rob, tha ajo troç. Droga është i dashur im. Jetoj për të. Kam provuar çdo gjë për të shkëputur prej saj, por nuk kam shpresë për mua. A mund të më ndihmoj Jezusi? Unë dhe Teksa i treguam asaj për fuqinë e kryqit. Atë natë, ajo e vendosi besimin e saj në Jezusin dhe në veprën e tij në kryq. Koni nuk pati ndonjë përvojë mistike. Ajo thjesht i besoi fjalës së Perëndisë. Dhe Perëndia bëri mrekulli në jetën e saj atë natë. Me të kthyer në shtëpi, ajo i flaku të gjitha substancat narkotike në tualet. Krishti e çliroi atë. Gjyqtarit i bëri kaq shumë përshtypje ndryshimin në jetën e saj, sa që e la të lirë në kujdestarinë e Teksës. Që prej asaj dite, Koni ka qenë lirë nga varësia e saj nga droga. Ajo ishte kaq e gëzuar për atë që Perëndia kishte bërë në jetën e saj, sa që më tha. Të qenit e falur dhe e lirë, është aq e mrekullueshme, sa do doja ta përjetoja të njëjtën përvojë çdo ditë. Qesha dhe e pyeta. Koni, ajo që Perëndia ka bërë për ty është e përhershme, por është një gjë që është pothuajse po aq e mrekullueshme sa ardhja te Krishti. Çfarë është ajo, pyeti me zell? Ti tregosh dikujt atë që Krishti ka bërë për ty, i thash. Kur dikush tjetër vjen te Krishti për shkak se i tregon dëshminë tënde, do të jetë një nga gëzimet më të mëdha që do të përjetosh. Nuk kaloi shumë kohë kur Koni erdhi me vrap drejt meje duke thënë: "Semi, ke të drejtë, ke të drejtë. Sapo i kam treguar dikujt atë që Krishti ka bërë për mua, dhe ai person donte të besonte tek Jezus Krishti. Nuk kam përjetuar kurrë gëzim më të madh. E kam parë vazhdimisht Perëndin të përdor dëshminë e folur për të pushtuar territorin e armikut dhe për të sjellë liri shpirtrave nga prangat e errësirës. Është një armë e thjeshtë, por e fuqishme, një armë me të cilin është i paisur çdo i krishterë." Disa mund të mos pajtohen me këtë duke thënë: "Nuk kam qenë ndonjëherë i varur nga droga. Nuk kam ndonjë dëshmi dinamike. Jam rritur në një familje të krishterë dhe asnjëherë nuk kam bërë diçka vërtet keqe. Nuk mendoj që dëshmia ime mund të sjellë ndonjë ndryshim të madh në jetën e njerëzve." Kjo është një gënjeshtër e ardhur drejt për drejt nga ferri. Satani do donte që ju ta besonit këtë. Nëse ai ju bind që dëshmia juaj është pa ndikim, atëherë ai bën që të mos përdorni një armë që mund t'i shkaktoj shumë dëm mbretërisë së errësirës. Gjaku i Jezusit që fali mëkatet e tua, është ai që fal mëkatet e atyre që ishin të varur nga droga, apo edhe të drejtuesve të bandave. Fuqia e dëshmisë së shprehur nuk qëndron në atë se sa i lik ke qenë përpara besimit tek Jezusi. Dinamika e dëshmisë qëndron në atë se sa i mirë dhe i mrekullueshëm është Perëndia. Këtu janë disa sugjerime të përgjithshme, sikurse edhe një skicë praktike se si ta prezantoni dëshminë tuaj. Së pari, jeni të sinqertë. Mos u përpiq të hiqesh si dikush tjetër. Fryma e Perëndisë do të përdor vetëm ata që janë të vërtetë, dhe njerëzit do t'ju përgjigjen kur të ndjejnë çiltërsi. Së dyti, jeni konciz. Tregoni qartë dhe shkurtimisht atë që ju ndodhi. Së treti, përdorni fjalë që janë të kuptueshme për jo besimtarët. Mbani mend, pjesa më e madhe e jo besimtarve nuk e njohin fjalorin e krishterë. Flisni me thjeshtësinë për ulësisë së zemrës. Njerëzit nuk e dëgjojnë atë që fletin me frymë arrogance. Më poshtë,
është një skicë e thjeshtë për prezantimin e dëshmisë. Kam parë se si Perëndia e ka përdorur një linjë të tillë dëshmie në shumë situata të ndryshme, në kultura të ndryshme. Mund të jetë e dobishme. Së pari, tregoni pak për jetën tuaj përpara se të vini te Krishti. Së dyti, përmendni disa nga ngjarjet që të çuan te Krishti. Së treti, prezantoni përvojën tuaj të shpëtimit. Jini specifikisht të qartë në këtë pikë. Shmangni deklarata që nuk janë të kuptueshme për jo të krishterët, si eca përmes karrigeve gjatë ftesës. Jo besimtari i thjeshtë nuk e ka më të voglën ide se për çfarë po flet. Së katërti, fol për ndryshimin që Krishti ka bërë në jetën tuaj. Mos e mbitheksoni dhe as nënvlefëtësoni. Nëse ke pranuar Krishtin në moshë të re dhe nuk pati ndonjë ndryshim dramatik, ji i sinqertë për këtë. Tregoni se si Krishti ju ka dhënë fuqi gjatë jetës suaj. Njerëzit do të respektojnë dhe do të dëgjojnë një njeri me një dëshmi të çiltër. Një jetë e dorëzuar. Arma e fundit e listuar nga Apostulli Gjon është jeta e dorëzuar ndaj Krishtit. Dhe nuk e deshën jetën e tyre deri në vdekje. Zbulesa kapitulli 12, vargu 11. Dëshmia jote bëhet e kuptueshme përmes mënyrës se si jetojmë. Njerëzit e kuptojnë besnikërinë dhe përkushtimin tonë. Kohët e fundit, një mik më tregoi për dikë që thoshte një gjë dhe bënte gjë tjetër. Ndalova së dëgjuari atë që ai thoshte dhe fillova t'i shoh e dëgjoj veprimet e tij. Veprimet e tij më treguan qartësisht të vërtetën për të. Shumë njerëz në shoqërinë perëndimore janë të përshtjelluar për sa i takon krishterimit, sepse kanë parë shumë të krishterë të shpallin një mënyrë jetese dhe të jetojnë diçka krejt të ndryshme. Vetëm kur ecja jonë të jetë në përputhje me fjalët tona, Ungjilli do të bëhet i qartë në një botë të errët dhe të dëshpëruar. Ktu qëndron ndryshimi i madh i kishës në Europën lindore me kishën në Perëndim. Të krishterët perëndimor janë sintonizuar me epokën e informacionit. Kemi adoptuar një filozofi që deklaron: sa më shumë informacion të ketë njeriu, aq më shumë pushtet ka. Si pasoj, i mbushim fletore tona të shënimeve, marrim pjesë në konferenca dhe kërkojmë të kemi pikpamjet dhe arsyetimin e fundit për disa prej të vërtetave të reja. Por disi, kemi harruar që e vërteta kërkon bindje, për ndryshe, nuk kemi arritur asgjë përveç se kemi mashtruar veten. Nga ana tjetër, të krishterët në Europën lindore, që luftuan dhe që ngadhnyen në betej, ishin burra dhe gra me burime të kufizuara informacioni. Arma e fuqishme me të cilën luftuan kaq trimërisht, ishte një jetë dorëzuar ndaj Perëndisë. Mesazhi i Krishtit është i besueshëm dhe rroket lehtësisht nga brezi i të krishterëve të kësaj kohe në Europën lindore. Kjo për shkak të mënyrës se si ky mesazh jetohet. Ata nuk kishin pushtet politik, por kishin fuqi shumë të madhe frymërore. Ata jetonin atë që besonin, pavarësisht nga çmimi që duhet të paguanin. Edhe kur kjo do të thoshte të pushoheshin nga puna, të burgoseshin apo të paguanin me vetë jetën e tyre. Shumë prej tyre nuk jetuan aq sa për të parë këtë moment historik, por ata e bënë Ungjillin të kuptueshëm për këtë gjenerat, duke i dorëzuar jetët e tyre. Perëndia na ka dhënë armë që janë të afta të shkatarrojnë fortesat më të sigurta të Satanit. Kur fillojmë të i përdorim ato, do të shohim dritën të mposhtë e rrësirën dhe të sjellë fitore në mes të betejës. Rrokni armët tuaja, ushtar të Krishtit. Pushtoni territorin e armikut dhe fitojeni këtë brez për Krishtin.